O vlla, qofse ke E frikë. mirë ti foku për seksualitet, o vlla. O Klevis, fute që na ajo lart, o vlla, fute. Fute, fute, fute poshtë. Poshtë, poshtë. Aty. Aty. Tani rri, hape lojën tani dhe ta kemi për matje kohe. Ore, mbështeteshin në topet e te ose këtë barku, o shok, E mbështetë. ka mbështetur ai sa. Po mbështetë ku të vete me, vlla, se plasa. Mbështete, mbështete të topet, mbështete të topet, lej llafet, mbështete. Ore, mi ku topet djath keq, dhe, po, dëgjoni. Ore, mbështete të topet, lej llafet, hajde. Po te topet e kam, o ku ta çoj me. Hec pak ma mrapa, o Klevis, hec pak ma mrapa, hec ma mrapa, se nuk Po, po, shoh. po, live, jo, vlla. Ha, Aty aty, rri, aty. aty rri. O vlla, e ka fut lart brekëve, s'ka shanse plak. O po qa, thom se brekët e mbajnë o babale. E mbaj. shë. Aro. Ti psha motër. Ua. E se po iki se Po, këna dhe po e. Hidhu, E, po ikin, po ikin, profesor. O Rosjan, Vlla, gjeti parë tre, gjeti parë tre, gjeti parë tre, gjeti A e parë tre. shiftot? Trujti i madh i Zot, mos harxo më vlla. Na i krakë. Bernat. Renato. O Florent. O Mikaela. E o dhe dorezën. Zjarë, quna. Se ka fut mirë burr. Se ka fut mirë për çfarë të bëj unë atë. Ja ashtu se ashtu bi poshtë ajo, rri drejt. Ore qa bi poshtë, Allah, se shita i bidon, Bernat, o plasa quna piqe. dhe goca, shumë faleminderit. O Mikaela, mos a gjo. O Klevis, mos e ta heqësh vlla, futin këtë bëj pastaj, mos e pa pisë thave. Ka fut një shish hakull. Jo se s'bën këtë plas, hakulli shkatron. Edhe sa ka, mo shok? Edhe Ta kem vërtet se sa ka fillu. Sa ka fillu. Edhe 3 minuta. Qare? Edhe 1 minutë e 20 sekonda. Ai numëroj direkt ai, unë tisha, vlla. O A dash. prit sa herët o burra, herët. Edhe pak, edhe pak. Edhe një minutë ka fix. 200 pikë, 200 Ore, pikë, mos 200 ta i thua se shikën, o minuta. Rosjano, trujt Zoti, mos harxo më vlla. Oh. pikë. Anisa. Iku bolja. He has put ice on his balls. Teko. Just waiting to see Maria. what it will happen and how long he will keep it because he lost the first game. Rosjan. Unë teko, o shok, trujt Zoti o vllai. Në 40 sekonda Klevis. Ka futur akull te topet me bidon. Edhe 45 sekonda Klevis. 43. Jo, nënë e motrë për kokë të plakës. Mari Lushi? O Florent, respekt. vlla. Edhe 30 sekonda Klevis. 28, 27, 26. Lej deri në fund, lej deri në fund. E ka futur e të në fund. Hiqe, hiqe, hiqe. Ore, sa ka, valla, se tisha. E 23 sekonda. I qërë pse fillon të ju skuq. Oh. E, hiqe, o vlla. Le ta heqe po se do të ngri sperma rob të shtëpisë. Jo, jo, Shisha, motrë, paj. Do ka gjëra se la po që në nami të jore. Po e zuri barku do të zaj. Mund ta zej barku na i ftoti. Pinuja, shumë spira kije. Do t'i fusësh, do t'i fusësh një gotë raki mbrapa o Klevisit, t'i vish në vete. Ja Ore, po mbaroj baba. edhe pak. Ja ore edhe pak, po ja janë sekondat aty. Do dhe pak, unë mata 4 ore, shiva ropta. Unë tisha plasa dhe topja. Oh, shiaro. E majti 5 minuta. Hello Maria, hello. O Klevis, bravo, e ka maj 5 minuta burrash. Bravo, Klevis, Po bravo. paralizova vetëm. Oh, shia. Po ku je o Klevis? E? Ku je? Po shti da qik shesh ose të marrë qik frymë ose di që. Ço, ço, hiqe se mbaroj punë, o shok. Mbarove, o Klevis. Okej, okej, o vlla, po ra. Hiqe, o Klevis. E mbaj Po të e gjatë vallai, minuta. po shkari im, se shkari jot o valla. I do ta heqë. Hajde hiqe, o shok, ço se mbaroj loja, o gjigant. Ore dale se di që nga tope të valla. Ore hoqe ti? Ore hajde këtu re. Janë bo si mi skuq, si mi skuq në furr. E rob dhe shtëpisë u smur. po. Jo, ma se s'ka gjë. Ka mbaruar punë. O Ka Maria. edhe nga tjetra që të balancojnë. Rekorde, o 5 minuta e kam bëjtë bale. Qa 5 minuta më se kam mbajt më shumë, je, je futi para pastaj hap loja mbrapa.